Gjykata e krimeve të rënda ka vendosur sot që të lënë në burg pa afat atentatorin e prokurorit Arjan Doja që u arrestua 3 ditë më parë. Redian Raja ishte i pranishëm ditën e sotme në gjykatë, ndërsa pavarësisht pretendimeve të avokatit, gjykata e ka lënë atë në burg. Gjykata për krimet e rënda ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg për Redian Rajen i arrestuar për atentatin ndaj prokurorit Arjan Doj. Ndërkohë, në dëshminë para gjykatës, 34-vjeçari ka deklaruar se nuk ka lidhje me ngjarjen dhe se nuk e njeh prokurorin apo dy personat e tjerë që ishin në makinë. Nuk kam lidhje me ngjarjen ku ka mbetur i plagosur prokurori dhe dy personat e tjerë. Nuk i njoh personat e përfshirë. Ngjarjen e mësova nga mediat. Ditor kur ka ndodhur ngjarja, kam qenë duke përshkruar itinerarin që bëj gjithmonë në Tiranë, Durrës dhe fushkruaj. Ai u mbrojtu nga dy avokatët Besnik Çerekia dhe Ilir Murati, të cilët kërkuan lirimin, ndërsa prokuroria ka kërkuar masën arrest në burg për 34-vjeçarin. Seanca u zhvillua me dy herë të mbyllura për shkak të sekretit hetimor. Raja akuzohet për vrasjen e funksionarëve publik, armbajtje e palejesi dhe vrasje e mbetur në tentativë. Raja u ndalua pas ditën e së hënës, ndërsa u tonte me automjetin e tij drejt hanit të Hotit. Mësohet se në momentin e arrestimit Rajës janë gjetur dhe sekuestruar dy telefona, të cilët janë dërguar për ekzaminim. 34-vjeçari Raja, me profesion stomatolog, u gëzhdua nga gjurmët e gishtave dhe pushtyma në maskën që u gjetën në makinën tip Benz gri që autorët e atentatit përdorën ndaj prokurorit dhe e lanë të padjekur në ishëm. Ai u arrestua dy ditë më parë teksa po tentonte të arratisej. Policia e shoqëroi atë fillimisht si të dyshuar, por pas krahasimit të gjurmëve të gishtave që u morën në polici dhe atyre që u gjetën tek Benci, ai u ndalua zyrtarisht si një nga autorët e atentatit. Redian Raja ka patur edhe më herët probleme me drejtësinë. Në vitin 2016 ai u dënua me 8 muaj burr për prishje të provave, pasi fsheu celularin dhe armën e Elton Çiços në vrasjen e 1 maj 2016. Ndërkohë që sërish u rikthye në media me denoncimin e Emiliano Nuhut në skandalin Gjisela.